Bashkimi Evropian për momentin nuk do organizojë një konferencë donatorësh si paket investime në mbështetje financiare për Kosovën e Serbinë. Përfaqësues të lartë të BE-s ishin zotuar me 18 mars se do e bëjë një gjë të tillë brenda periudhës 150 ditore, pasi dy shtetet u pajtuan në Ohër për aneksin e zbatimit të ujdis bazike të pajtuar paraprakisht në 24 shkurt në Bruxelles. Është e rëndësishme të kujtojmë se marrveshja e lidh konferencën e donatorëve me progresin në zbatimin e marrveshjes dhe aneksit të saj. Fatkeqësisht, koha e synuar ka dalur nga binarët nga përshkallëzimi i fundit. Fokusi tani është në depërshkallëzimin e menjëhershëm të situatës në terren dhe zbatimin e vazhdueshëm të marrveshjeve të dialogut. Të mërkurën brama qeveria Kosovës nisi realizimin në njërës nga 4 pikat e marveshës së Bratislavës për deeskalim në 3 komunat veriore, duke zvogluar për 25% pranim policore në e përreth ndërtesave të pushtetit lokal. Shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell tha se presin edhe hapa tjerë që të vazhdoj përparimin në këtë aspekt. Por kjo nuk përmendi çështjen e masave ndëshkuese që bloku 27 anëtarësh i vendosin ndaj Kosovës për shkak të mosveprimeve për depërshkallëzim sipas 3 pikëshit të BE-s. Ndërkohë, presidenti Javiosa Osmani tha të njëjtën se pret që BE-ja të tërheqë masat e vendosura ndaj Kosovës, të cilat i quajti të padrejta dhe konsideroi lajm të mirë ujdin me Unionin për shtensionimin e situatës në veri.